Ndalo, këtu keni me kuptu se çfarë personalitete ju mund të keni, dhe ju zgjedh në cilën rrugë kishit marrë për me kalu. Nëse zgjedhë këtë, ju keni qef me hec vetën dhe keni besim në vete, pëlqeni shumë aventurën, mirë po gjithmonë kit qef veç vetë me kone, dënë vetëmin. Nëse zgjedhë këtë, ju e keni një shpirt të sjallshëm dhe të butë, e dënë natyrën dhe jeni shumë të kujdesshëm në jetë. E, këtë rrugën e marrin vetëm ata që kanë marrak shumë aventurën dhe e kanë mendjen e fortë, je besnik edhe e bën çaton që e dënë. Nëse zgjedhë këtë, je person humorist, kanë herë bën edhe budallalliqe, mirë po në kuptim të mirë, e pëlqen jetën dhe gjithmonë je happy. Nëse zgjedhë këtë, je person shumë falës me çfarë që të këdosin të jakten me busqeshje. Nuk mërzit të shumë dhe jetamon një njeri shumë i rritur me mendje. Këtë të fundit e zgjadhen vetëm njerëzit e fort. Ju jeni person që rreziku t'i përballeni vetë, po në shpejt nervoz dhe nuk jau njën se çfarë flasin të tjerët. Gjithashtu edhe i sinqert.